lot of punishment will still come at you. Mbretëresha e Britanisë së Madhe Elizabeta e II do të hapë zyrtarisht lojrat e 20-të të Commonwealth-it në Glasgow përpara 40,000 njerëzve që do e ndjekin në Celtic Park. Organizatorët deklarojnë se kjo është një ngjarje e cila pritet të ketë një shikueshmëri globale, ku audienca televizive arrin në 1 miliard. Më shumë se 4,500 atletë nga 71 vende të botës pritet të bëjnë një paradë hapse, ndërsa rreth 2,000 anëtarë do të interpretojnë në një ceremoni ku organizatorët kanë premtuar surpriza dhe emocione unike për glasvegianët dhe skocezët. Lojrat fillojnë të njëjtën dhe përmbajnë 17 sporte në 11 ditë gare. Disa nga sportistët të cilët do të valvisin flamurit e vendeve të tyre janë Ewan Burton, lojtar judoje i cili mban flamurin e ekipit të Skocisë, Nick Matthews, squash player, mban flamurin e ekipit anglez dhe gjimnastja ritmike Francesca Jones me flamurin e ekipit të Walesit. Ceremonia e mbylljes do të mbahet në stadiumin Hampden, i cili është transferuar në një vend atletike më tregusht.